Jam ma i kualifikum se për një pozitë. Seni i njëjtë që mundesh me thonë edhe në Intervistë punës edhe në dhomë të fjetjes. Çka mundesh me thonë edhe në intervistë punës edhe në dhomën e gjumit? Inshallah, inshallah për herë. Inshallah për herë. Po. Po dhe. Mirë, okay. Faleminderit. Faleminderit. Ka kuptim. Ka, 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 jo, ka, ka, nuk është kuptim. s'ka. Faleminderit shumë. A mbarojmë pak shpejt se kam pak punë. Po. Pak, pak aty, Po, pak po, pak aty. aty, pak këtu. Kur dush e nisëm i gatshëm jam. Okej, super. Faleminderit. Faleminderit Dini, përshëndesim. Jam ma i kualifikum se për një pozitë. Faleminderit. Mundemi me provu, kam shumë vullnet. Okej. Mundesh. Ëm, A duhet me koni rrumë? Po, se ka kompani Po, që po, e kam si e kanë kriter. po kriter. Po e nuk i kam të shpru kurrë. Edhe një herë, edhe një herë. Nuk i kam të shpru kurrë, me sukses do t'ja dalim. Me sukses do t'ja dalë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ëm, Hakin, s'kom që dhe ma hungër. Haki s'kom që të vangër. Po mi morën krejt dhe tash disha me thonë, kënaqësia ishte imja. Faleminderit shumë. Bën edhe kjo. A ma nimon veç pak që të qëllim të sot jam marrë dorën. Mundesh. Mundesh, mundesh. Diçka jam ligë, bre një shishuja bën se. Më ne po më vjen. Mundem Po, po. kur ti në vjen. intervista vjen në Të kap një farë një farë mundimi. stresi, është e vërtetë. Faleminderit shumë. A ka round dytë. Do të thonë dy orare po do mi punu. Ja, a, që- round 2 të intervistës. A të intervistës. Po, pra. Kur është intervista me gojë? Kur është intervista, po. Po, Të me shkrim, Se po. keni me shkrim fillimisht, po. Ë, A paguhet ora shtesë? mundesh. Faleminderit.